Mbrëm, por edhe sonte në lajmet orës 20 është raportuar përgjendje të rëndë në disa zona të komunës së Mitrovicës pas rrishjeve të borës së këtyre ditëve të fundit. Për të parë nëse ka pasur përmirësim apo përkeqësim të situatës, në Mitrovicë ndodhet kolegu ynë Rilind Matoshi me cilin do të lidhemi tani drejt për drejtë. Rilind, po e kalojmë linjën më një herë të kjo. Po, na ile jemi këtu tek ura e Iprit, në fakt do të bisedojmë për borën që ra gjatë vikendit. Si kurse në gjitha vendet e Kosovës, edhe në Mitrovicë ka pasur telashe shkaku i borës, sidomos në komunikacion. Për të biseduar më shumë rreth rrugët, si janë rrugët në Mitrovicë dhe si është gjendja e fshatrave të Mitrovicës, unë sot e kam tëftuar Skender Tahiraj, është kryeshef ekzekutiv për menaxhimin e mbeturinave nga kompania Uniteti. Zotri Tahiraj, faleminderit që jeni pjesë e orës së fundit. Mund të na thoni si është gjendja e rrugëve të Mitrovicës? Për momentin 90% rrugët janë të kalueshme në qytetin e Mitrovicës, sa i përket edhe në zonën e Sholës. Atëherë, sot a keni qenë në teren, në cilat pjesë të Mitrovicës keni qenë? Po, kompania Uniteti është 24 ore aktive, të me thonë edhe në ditët që dhëtë vinë, jemi aktiv, të me thonë në hopje me cita rrugve, edhe në zonën e Sholës, po edhe vetë në qytetin e Mitrovicës. Po, cilat pjesë kam pasë më shumë telashe shkaku i borës? Ne kemi pasë edhe kronika, sidomos në Bajgor, që kam pasur shumë telashe për kalim të vetura, për edhe të njerëzve. Po vetë pozita strategjike e zonës Sholës i ka për i petit e vetë, ati zhartësia mbitetore është shumë e nërë, trashtësia e borës është dukur me madhe se vetë qytetë poshtë, mirë po ja kemi dalë, ti hopim qita rrugët në zonës Sholës. Atëherë e në pjesën veriore keni qenë, keni marë ndonjë e masë, ku keni qenë? Në pjesën veriore, sëtë kompanija Uniteti ka marë përsi për pastrimin e zonat ku banojnë pjesë shqiptare atje dhe kemi kryu gjitha punët me sukses. Të ju falderua dhe kuvendit komunalit Mitrovicës, cila ka angazhua dhe kompani shtes për mirëbajtje në rrugëve dimrore. Në Bajgor do të vazhdoni se ka pasur banorët janë ankuar atje që ka pasur begit e lashe. Po, faktikisht, Komuna Mitrovicës ka përpi 800 rrugë, edhe së dhemi aktive atje në Sholë Bajgorës, edhe së dhemi ekipe të punu, dhe me thonë gjatë tërë ditës, edhe së dhe të ndalim dhe rrisë ati përfundojnë gjitha rrugët. Në teren keni qenë ju prej mëngjesit, apo si është e regulluar? Në teren, dhe me thonë thuje për 24 uri jemi edhe pa gjumë, fësë të e dalim që qytetarë tjenë matë. Bistrisa dhe Kushtova, si është gjendja e ty nëse edhe atje ka pasur telashe, si të mazi rrëth e qarkullimit të vetura, po edhe personov? Ka telashe, alo për momentin ka telashe, mirë, po jemi aktiv, jemi të punu, jemi da ekipet aktualisht të punuar. A kini mjetet të duara, a ju duhen mjetet tjera saj përket intervenimeve tila që... Po, kur kërë ishit më dhaja dhe ngrica, më dhaja si që pritën temperaturat të vëllta, nuk kemi mjetet me aftushme. Mirë, po bashkëpunim me kompani tjera, kemi edhe bashkëpunim me komunën, kemi hasë një mërë kuptime dhe kemi zëru shërbimet. Atëherë, qka ju nevojitet konkretisht që të keni në kompaninë tuaj? Vishë një koordinim ma mirë, ma të mirë mes kompanive tjera, gjithë qka do të në regullu. Do të vazhdojnë edhe ditëve tjera që t'jeni prezent në për fshatrat e Mitrovicës, po dhe në qytet këto për të pastruar rrugën? Qësë se aktiv jemi në këtë moment, dhe risone, po flasim ekipit në të pastruar qytetin. Atëherë falimderit shumë që ishi pjesë e orës fundë. Falimderit edhe për juve, suksese, falimderit shumë. Në fakt, na ile ka që kishim, ne kem pas të abëm edhe një lidhje direkte nga Mitrovica me nën kryetarin e Skenderit, por aji për shkaqe familjare nuk mund të ishte sot në Mitrovicë. Mirë, Rilend, falemderit për këto paraqitje dhe për këto intervjistë që e bërë sonte.